Presidenti amerikan Joe Biden paralajmëron Izraelin se do të bllokojë ndihmat ushtarake nëse ushtria izraelite hyn në Rafah. Duke folur për mediat amerikane, Biden tha se asnjë lloj armatimi që Shtetet e Bashkuara kanë dërguar deri më sot në Izrael nuk do të jepet këtij vendi nëse hidhet ky hap. Si dëshmi për seriozitetin e këtij paralajmërimi, Washingtoni pezulloi të mërkurën dërgimin e ngarkesave me bomba dhe predha për ushtrinë izraelite, që në fillim të kësaj jave mori në kontroll pikat kufitare të Rafahut me Egjiptin, që janë kyçe për hyrjen e ndihmave humanitare dhe dërgimin e të plagosurve palestinez për kurim drejt spitaleve egjiptiane. Kjo komentua si nisje sulmi toksor. Kreu i shtëpisë së bardhë tha se Washingtoni nuk do të heqë dorë megjithatë nga mbrojtja e sigurisë së Izraelit. Deklaratën e presidentit amerikan e ironizoi në rrjetet sociale ministri izraelit për sigurinë kombëtare Itamar Ben-Gvir, i cili shkroi: "Hamasi dashuron Bidenin." E për të treguar se nuk heq dorë nga plani i Rafahut që kundërshtohet nga Washingtoni, ushtria izraelite bombardoi ashpër disa pjesë të këtij qyteti në orët e para të kësaj teinte. Autoritetet shëndetësore në rrimin e Gazës flasin për 10 viktima.